Gëzuar vitin e ri, që është edhe një mundësi që të bëhemi më të mirë. Për vitin e ri uroj të gjithëve shëndet, fat dhe çdo të mirë me jetë. Gëzuar nën, gëzuar babë. Jeni në luftë me vesët tuaja, në paqe me miqtë tuaj, dhe lejani që çdo vit i ri të ju gjej si një njeri më i mirë. Të gjitha ëndrat tuaja u bëfshin realitet në vitin e ri 2021. Hidheni vitin e fundit në harresjen e heshtur të së kaluarës. Lërëni të shkoj, sepse ishte jo i mirë dhe falenderojeni Zotin që kaloi. Paqë një vit të ri për plot me begati. Gëzuar për shumë mote. Vitin ju pap duke dashuruar, dhuruar dhe duke jetuar. Ti, po ti, je njeriu më i mirë në planet. Vit i ri të gëzoft me gjithë të mirat e botës. Viti i ri le t'ju sjellë shëndet, dashuri dhe harmoni. Shkruajeni në zemrën tuaj se çdo ditë është dita më e bukur e vitit. Gëzuar motër, gëzuar vëlla. Gjyshe e gjysh, ju paqim për shumë mote. Shpresa do të vijë nga pragu i vitit që vjen, duke përshpëritur, do të jetë më i lumtur. Miqtë të nderuar, duajeni veten dhe duajeni të tjerët. Jepni dashuri sa herë që mundeni. Gëzuar 2021.